Vedete, sono lì io. Abnando John? Po presim për pak qasë, ta kemi drejt për drejt, kryetarin e Asociacionit të Komunave të Kosovës, Agim Aliu, pra i cili ka qenë në mesin atyre kryetarve që janë takuar sot me presidentin e vendit Vjosa Osmani, e kundër të tjera është diskutuar çështja e veprimeve që duhet bëjnë edhe komunat me rastin e trajtimit të rasteve të dhunës mbi baza gjinore. Duket se tash do ta kemi zotin Aliu. Përshëndetje. Po shëndetje të të nëmë. Faleminderit shumë për kohën edhe për gatishmërinë. Ja, kjo të gjithë mund të nësi. Si ishte sot takimi me presidentin Osmani, çfarë u diskutua, sepse një pjesë e madhe bledhes pra kaloi pa mediat brenda? Po ishte një takimi i të akorduar me presidentin me një agendë, respektivisht me temat të cilat i kemi të akorduar më parë. Pa diskutim se çështjet kryesore nga ana e kryetarëve të komunave janë çështjet që tashmë kohë të gjatë jemi duke i adresuar, dhe që janë një problematikë edhe një orë, po shkakun se ende nuk janë zgjidhur, ende janë vështirësi, ende janë sfidë të kryetarëve të komunave. Ndërsa ndër temat e tjera, kishim edhe temat që kanë të bëjnë po ashtu me një lloj emergjence shtetërore, tema e dhunës në familje, tema e dhunës gjinore që është duke ndodhur dhe që praktikisht është pjesë e një adresimit përbashkët dhe një bashkëndimi dhe bashkëpunimi që duhet të ndodhë mes të gjitha niveleve të institucioneve shtetërore në mënyrë që përballja të jetë më e lehtë, por të jetë më efikase si sfidë. Pra, këto ishin temat kryesore ku kemi pasur një debat të gjerë, gati se 3 orë kemi pasur diskutim ku shumë nga kryetarët në kryetarët e komunave të cilët kanë qenë në takim kanë paraqitur çështet që janë qetësim dhe përkupim me çdo të shumë punës së tyre. Normalisht si shtatë çdo tema që kanë qenë të dakorduar edhe nga ana e presidentes në kuadër të agjendës së punës së presidentes së Republikës së Kosovës, po cilat në fund ka pasur zotë tema dhe dakordim që t'i shtyjmë përpara në mënyrë që si shtatë të kemi më të lehtë ballafaqimin me këtë sfidë që është gjithnjëherë në ngritje fatkeqësisht në kuptimin e dhunës së shfaqur në familjet tona. Çka duhet bëjë niveli qendror që komunat ta kenë më të lehtë para ballafaqimin me këtë sfidë, siç po thoni? Po ne adresuam se tashmë ka kohë gjatë që edhe të kryeministri dhe të ministrat e linjeve kemi kërkuar që të rikthehet në agjendën e legjislative çështja e ligjit për financat e lokale, si rezultati i cilit pastaj do të bëhet edhe granti i katërt, dhe në kuadër të grantit të katërt është i parapar grant specifik që ka të bëjë me çështjet sociale dhe çështjet familjare, që do të ndikojë direkt në punën dhe angazhimin e qendrave punë sociale, sepse ju keni parë që shpesh ka një lloj shkarkimi në kuadër të angazhimeve që bëjnë në niveli qendror për të shkarkuar në nivelin lokal, sikur ne i kemi ato kompetenca, por në fakt jemi të kufizuar në aspektin e përbojtës, por në aspektin e buxhetimit, sepse kemi edhe resurset të pakta, por edhe buxhetim të pakat sa i përket mbështetjes së qendrave për punë sociale. Prandaj edhe kemi kërkuar pikërisht këtë, që të rikthehet në agjendën e legislative, kranti 4, respektivisht plotësim ndryshimi i ligjit për financat lokale, cilët do të zgjidhte një mori çështjes, por edhe çështjen në cilën sot e patëm po diskutojmë, çështjen e dhunës në familje, respektivisht çështjen e dhunës në bardh në pas datë gjinore. Kjo çështje në fakt do të zgjidhte si shtatë probleme të tjera edhe barazinë kuptimin e komunave se i përket ndarjeve buxhetore, por është njëkohësisht edhe si shtatë për çështjet e tjera, jo vetëm për çështjet të qendrës për punë sociale, por edhe për çështje që kanë të bëjnë me familjen në përgjithësi, dhe po besoj që është momenti i fundit që vërtet qeveria të reflektojë dhe që të rikthehet në agjendë në mënyrë që ballafaqimi si thash më herë dhe bashkëndimi institucional të jetë më i lehtë, por edhe mbi çeta lufta të jetë respektivisht përkushtimi të jetë më i lehtë kuptimin e sfidimit me dhunën. Po, megjithatë, pra, a e morë këtë mbështetje nga presidentja ose a ka fuqi ajo për kërkuar nga qeveria, me deri më tash qeveria nuk u ka plotësuar kërkesat, a mund ta bëj këtë Osmani? Sigurisht se prezidentja është e kufizuar për faktin e vetë mandatit të saj kushtetues, por e që është me rëndësi në patëm gjithë mundetin e saj që të në mbështes në këto kërkesa, dhe unë po besoj se ajo me gjithë puqin që jep ligjit dhe kushtetuta do të mundohet që pikërisht të adresime që i dëmë
ne si kryetar komunës ti shty përpara në kuadër edhe të agjendës së punës së vet, por në kuadër të takimeve dhe ndërinstitucionale që i kanë në nivelin e qendror, sepse siç e thatë edhe ju, kanë qenë të pamjaftueshme takimet që ne kemi bërë deri tash me kryeministrin e Republikës së Kosovës dhe me ministrin e Linës, sepse ju dini që kanë qenë takime periodike dhe në takimet periodike nuk mund të zgjidhen gjitha çështjet dhe do duhet që të ketë çdo dëshmëri të takimeve në bazë të kërkesave të kryetarëve të komunave, por të ato takimeve periodike, sepse janë të domosdoshme takime periodike, dhe ne kemi pasur ato, por ato sikur po vetëm mjaftohen me një fotografi, me një intervistë, me një deklaratë, dhe gjithçka po mbetet aty dhe jo që po zgjidhen problemet që kanë të bëjnë me kryetarët e komunave, sepse ju e dini që një prej sfidave kryesore tashmë edhe parë shumë e rëndë e komunave të Republikës së Kosovës në aspektin financiar është kontrata kolektive dhe viti 2024 dhe viti 2025 janë vitet më të rënda në historinë politike të ekzistencës së komunave të Republikës së Kosovës, prandaj edhe është edhe ky moment i fundit që qeveria ta kuptoi që komunat janë detyre dhe qytetarët janë detyre, por që është fushë kompetencë dhe veprimi komunave që të ketë përgjegjësinë disa punëve dhe projekteve që kanë të bëjnë, por mënyrë të veçantë ne ende vazhdojmë të ballafaqohemi siç ta thëmë me kontratën kolektive që është patrejtësia më e madhe që bëhet komuna për faktin se edhe nuk janë nënshkrues të kontratës kolektive, ata vetëm zbatojnë pasojat buxhetore, pasojat financiare, ndërsa qeveria vetëm e kanë nënshkruar dhe nuk i merr përsi për ato. Ju e dini që është çështja edhe në gjykatë, por gjykata është duke vazhduar ta prolongoj zgjidhjen e kësaj situate pa e paraqitur epilogun, por çdo epilog, nëse nuk e bën zgjidhjen e drejtë, do të ishte në një farë forme, në një lloj falimentimi, në një lloj bankroti financiar të komunave të Republikës Kosovës, nëse vazhdon ky trend i zbatimit financiar të kontratës kolektive në niveli lokal. Po nëse vazhdon ky trend, themi, i shmangjes marrjes përballë të kërkesave të juaja nga qeveria, çfarë mund ndodhë realisht, me çka mund të përballen komunat? Me që nuk ka pasur komunikim të duhur edhe nuk ka pasur temi trajtim të këtyre kërkesave të tjera. Çdo shërbim dhe çdo investim kapital, projekt i caktuar do të jetë më i pakët në çdo komunë të Republikës së Kosovës. Nuk ka komunë të Republikës së Kosovës e cila nga kontrata kolektive nuk preket minimalisht në 50% të buxhetit për investimet kapitale. Ma dje ka komuna që kalohet 100% i buxhetit të investimeve kapitale. Dhe kjo në po përsoj është e mjaftueshme për tëmë se me qëfar vështirësish janë duke u ballafaquar dhe me qëfar vështirësish do të ballafaquar në kryetarët e komunave gjatë vitit 2024 dhe vitit 2025 dhe si kur kontrata kolektive është bërë një litar në atë kuptimin që është duke ngulfatur vazhdimisht dhe qeverisën lokale dhe nuk po ndalen vazhdushëm, po ka të fikël të marrën se parave nga kontrata kolektive dhe qeveria vazhdan të mos reflektoj, por unë po përcoj se është momenti fundit që të reflektoj, për ndryshe nuk ka nevoj që të gjedhën më kërëtarë komunës, vetëm letket zyrtarë kërësorë financiarë dhe ata pasaj të të gjithën në qështet e fatura, vetëm për të paguar fatura dhe jo për qeverisë të dikush. Mirë, faleminderit shumë zotë Aliu për kohën dhe për gatishmërinë, për ndarë këto temi tema që i keni diskutuar sot me presidentin e vendit dhe normalisht edhe qytetarët presin që kërkesat e komunat miren parasysh. Faleminderit shumë zotë Aliu, peshë të kraci. Faleminderit shumë. Ishim drejt për drejt pra të ndërua shikues me kryetarin e Ferizajt, njëherësh kryetar i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Agim Aliu, që ai dhe kryetarët e tjerë të komunave sot kanë takuar presidentin Osmani për të shtyrë përpara disa prej kërkesave që tash në sa kohë